Në një intervistë ekskluzive për Opinion, numri 2 i partisë kancelares Merkel në CDU-CSU, Johan David Vadepull, ka folur për situatën politike në Shqipëri dhe shanset për hapjen e negociatave. Duke qartë se Gjermania nuk është e kënaqur, ndërsa zoti Vadepull shprehet se nuk janë plotësuar kushtet e Bashkimit Evropian që do të çonin në hapjen e negociatave në fund të këtij muaji. Sipas tij, peshqit e mëdhenj janë të paprekur, në rrjet kanë rënë vetëm peshqit të vegjël. Ne duam që Shqipëria të mund të filloj sa më parë negociatat e antarësimit. Në marrëveshjen e koalicionit me CDU-s, CSU-s dhe SPD-s, është shumë e qartë, kushti për hapjen e negociatave për antarësim është që vendet e Ballkanit Perëndimor të përmbushin plotësisht kriteret e duhura. Por, kjo nuk ka ndodhur as në reformën e drejtësi, as në luftën kundër korrupsionit, veçanërisht korrupsion të rangut të lartë, as në luftën kundër krimit organizuar pra në asnjë nga kriteret kryesore. Së paku, duhet të përfundoj plotësisht verifikimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve të gjykatave të instancave të larta dhe prokurorive si dhe të organeve të apelit, gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët u janë vërtetuar veprat të dënueshme në procesin e verifikimit, vetingut, duhet të jenë subjekt i procedimeve penale. Duhet të filloj puna dhe funksionimi i gjykatës kushtetuese, të gjykatave të instancave të larta dhe spakut. Kultivimi i kanabisit ra në mënyrë drastike në vitin 2017, në të njëjtën kohë, megjithatë, është rritur trafikimi i drogës dhe kundra kësaj duhet luftuar në mënyrë të qëndrueshme dhe vazhdueshme. Zyrtarë të lartë në ministritë dhe drejtoritë e administratës publike u rekrutuan direkt pa konkurs në kundërshtim me ligjin e shërbimit civil. Shumë vendime janë marrë për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar, por në realitet shumë pak është bërë. Korrupsioni mbetet ende një problem në të gjithë sektorin e drejtësisë. Ligjet ekzekutuese dhe procedurat për të luftuar korrupsionin dhe krimin organizuar janë aplikuar shumë pak në mënyrë strikte ndaj zyrtarëve të lartë dhe politikanëve, sesa ndaj zyrtarëve të mesëm dhe të ulët dhe ndaj qytetarëve të zakonshëm. Kështu që peshqit e vegjël u kapën dhe u dënuan, peshqit e mëdhenj mundën të depërtonin jashtë rrjetës. Këtu kemi të bëjmë me shpërfilljen e një kushti themelor të sundimit të ligjit, i cili është trajtimi i barabartë i të gjithë qytetarëve përpara ligjit. Për aq kohë sa kemi të bëjmë me një shkelje të hapur të parimeve themelore të sundimit të ligjit të Bashkimit Evropian, kapitujt negocues nuk mund të hapen. Lidhur me çështjen e shumë debatuar të ish-ministrit Tahiri, numri 2 i CDU-s mban një qendrim të prerë. Çështja Tahiri është një peshkë i madh. Në këtë çështje kemi të bëjmë deri sot me shkelje të hapur të parimeve themelore të shtetit ligjor. Kjo çështje është një pengesë reale për hapjen e negociatave. Nëse ambasadori amerikan Donald Liu hedh akuza kaq të forta, atëherë duhet ta marrim këtë shumë seriozisht, sepse ambasadori Liu deri tani nuk ka rënë në sy si mik i opozitës. Edhe për ministrin aktual të brendshëm Fatmir Xhafaj, zyrtari i lartë i Bundestagut, ka rezerva të forta. Në dijenin time, sipas fakteve të paraqitura dhe legjislacionit, ministri i brendshëm është në këtë rast në konflikt interesi. Për kredibilitetin e vet ndaj popullit shqiptar si dhe ndaj partnerëve të tij evropian, ministri i brendshëm, i cili është përgjegjës për krijimin e rendit dhe ligjit, duhet të jetë interesuar për një sqarim të plotë të çështjes. Por kjo nuk mund të ndodhë nëse ai mbetet në detyrë si personi përfshirë. Kështu që ne ende kemi dyshime të konsiderueshme nëse ekziston vullneti politik për të praktikuar standardet ligjore të Bashkimit Evropian. Kjo nuk është një pyetje që mund të marrë përgjigje vetëm gjatë negociatave të pranimit, por duhet kemi besim të qartë në gatishmërinë për veprimin e sundimit të ligjit përpara se të fillojmë negociatat e pranimit. Por për sa kohë që këto dyshime nuk janë larguar bindshëm përmes sundimit të ligjit në mënyrë konsekuente, ne nuk mund t'i hapim kapitujt e parë bisedimeve, të cilat janë pikërisht kapitujt e shtetit ligjor 23 dhe 24. Në fund të intervistës, Johan David Vadepull thekson se Shqipëria duhet të jetë sa më shpejt pjesë integrale e Bashkimit Evropian. Siç e tham, ne duam që Shqipëria të fillojë negociatat konkrete të pranimit sa më shpejt që të jetë mundur. Veçanërisht edhe sepse shqiptarët janë aq të orientuar drejt Evropës, ne jemi gjithashtu të lumtur për miqësinë e fortë me Gjermaninë, por jo për këtë arsye duhet të injorojmë problemet. Në fillim i përmenda pikat tona që duhet të përmbushen përpara se të fillojë negociatat konkrete për secilin kapitull. Këto nuk janë pengesa shumë të mëdha nëse ekziston vullneti politik për të larguar vazhdimisht korrupsionin dhe krimin organizuar dhe për të respektuar dhe zbatuar ligjin dhe rendin. Dhe qeveria shqiptare këtë nuk duhet ta bëjë për Bashkimin Evropian ose Bundestagun Gjerman,
por për njerëzit e saj, sepse ata e presin këtë gjë.